Waste time with the masterpiece, to waste time with the masterpiece. You should be rolling me, you should be rolling me. You're a real life fantasy, you're a real life fantasy. But you're moving so carefully, let's start living dangerously. Talk to me, baby. I'm rolling up the mirror, sweet, sweet baby. Whoa. Let's lose our minds and go fucking crazy. Në jall spodia jam të thonë emrin tamam jall. Është një musafire e cila na vjen prej Izraelit, një musafire shumë interesante, e cila ka një rrëfim personal të saj, e cili është prezentu edhe gjatë ditës së djeshme. Faleminderit shumë që keni gjetë kohë edhe keni qenë pjesë e programit ose jeni pjesë e programit të mëngjesit. Faleminderit për ftesë. Atëherë, për çka po flasim, për çfarë libri, nëse mundesh me përkthyse. Donc maintenant, il te demande un peu de quoi parle le bouquin exactement. D'accord. Le livre parle d'une réconciliation entre deux familles, une famille israélienne et une famille palestinienne. Mon mari a été tué dans un attentat à Haïfa, au nord d'Israël, le 31 décembre 2002. C'était un homme de paix, c'était un architecte qui travaillait dans les villes arabes de Galilée. Et il a beaucoup travaillé toute sa vie pour les droits des Arabes israéliens et aussi pour la création d'un État palestinien. Do me thonë, di një përësisht se problemi që është mes Israelit edhe Palestinën. Edhe ka pas jeton në Israel, edhe ka pas burin pri Izraelit, po punoj ke me Arabt. E gjithë e kanë luftu për paqen mes Palestina dhe Izraelit. E buri vet ka vdek me një sulm, një kamikaz terrorist vitin 2002, po. Atëherë kur ka qenë Intifada 2, do me thonë, kohë ma vështirë, ka pas sulm çdo 2-3 ditë në Izrael. Ky libër a flet për një lloj bashkëjetese cilën e kanë dy popujt, apo flet për një rrëfim personal cilët ja keni kushtu burrit juaj të ndier? Donc plus exactement, le bouquin parle plus d'une réconciliation, enfin c'est plus le message. Oui. Réconciliation ou plus ta vie privée, enfin ta vie, oui, plus privée. C'est une très bonne question, merci. Le livre parle de la vie de mon mari d'abord, de son parcours, parce qu'il représente une génération qui est née avant la création de l'État d'Israël. Il est né en 1935, il était né en 1935, et son parcours, qui est un parcours de dialogue et un parcours d'un homme de gauche, c'était important pour moi de le raconter dans le livre. Donc c'est d'abord sa vie, mais c'est aussi ma démarche à moi de réconciliation, de dialogue avec cette famille après la mort de mon mari. 8 ans après la mort de mon mari, j'ai eu l'occasion de rencontrer un cinéaste allemand, Markus Vetter, qui a voulu filmer la rencontre à Jenin, donc en Palestine, avec la famille palestinienne. Et donc le film qui est sorti de cette rencontre a été pour moi l'occasion d'écrire ensuite un livre. Voilà. Me thonë, fol për jetën private e burit njëherë, se po jetën private ka pas, ka jetu për Izraelit, ka jetu edhe me Arabt. Ka qenë architekt edhe ka punu për kompani arabe. Po. E gjithë kanë luftu për një paqë mes Izraelit edhe Palestinën. Edhe kanë luftu për me zhvillu Izraelin. Në atë kohë kur s'ka pas alo, kanë shku pri Gjermanijës, kanë shku po, në Izrael me luftu për formimin e shtetit. Edhe gjithë kanë luftu, do me thonë, për pache, e ka pas një regjisor pri Gjermanijës, që ka dosh me atregu jetën, edhe tani
edhe kjo Masanena ka shku ai terroristi me pa pse, për çka, edhe tani ka dalë libri. Dans le film qui va être présenté dans le cadre du colloque qu'organisent Alma et ses parents, c'est le film qui raconte la démarche de réconciliation, le processus. Parce que ce qui est très difficile, c'est de décider, de rencontrer la famille du terroriste qui a tué mon mari. Et la démarche, qui est très difficile, est racontée dans ce film. Et ensuite, la rencontre avec la famille. On est en guerre, on est deux peuples en guerre, en conflit, mais on doit trouver des raisons d'espérer. On doit chercher le visage de l'humain dans l'ennemi. On doit penser que les jeunes, les générations futures doivent avoir des raisons d'espérer. Me thonë filmi shfaqet sot edhe nesër në ora 7 në Akademi e Artit edhe spjegon po është edhe temë për kollokin simpozium që jena të mojt këto 5 ditë, terrori edhe terrorizmi. E bash i kina dosht për Izrael se i kina si Për shkak të temen historisë. po historisë tonë edhe ka shumë njetë. pak po edhe shumë mirë, na vjen shumë mirë që ka mujt me ardh, shfaqet filmi edhe tregon qysh ka ndosht, qysh ka shku te familja e terrorist e spjegon procesusin, se është shumë vështirë tash me shku te familje, me kuptu pse, po. Ato deshta me pyet sa është vështirë me u ballafaqu, me bisedu me agresorin, ose me bisedu me familjen e atij i cili paka shumë ka shkaktu, jo paka shumë, po një dhimbje të madhe për juve personalisht. Est-ce que, bon, ça a été certainement douloureux pour toi, mais quelle a été ta motivation pour rencontrer, parce que c'est difficile rencontrer l'agresseur de ton époux. Comment tu as pu faire cette démarche avec tant de douleur? Oui, le terroriste, il est mort dans l'attentat. Il est mort dans l'attentat, donc je n'ai pas rencontré le terroriste. Je n'aurais pas pu rencontrer le terroriste. J'ai rencontré les parents. Les parents n'ont pas fait l'acte de terrorisme. Maintenant, je considère qu'il faut trouver des raisons de vivre ensemble, parce que avec la haine, avec la revanche, avec la diabolisation, on ne peut pas avancer dans la vie. Il faut trouver des raisons d'espérer, il faut construire des ponts. Et donc, ça a été très difficile pour moi. Mais je l'ai fait à la mémoire de mon mari, qui était un homme de paix. Lui, toute sa vie, il disait « on est ennemis, mais on se parle. Quand on se parle, on ne se tue pas. Il faut se parler. Le conflit ne finira que par le dialogue. Et donc, c'est cette motivation-là, à la mémoire de mon mari. Ka qenë shumë vështirë, se me po agresori ka qenë kamikaz, do me thonë ka vdek në sulm. Po e ka ataku prindi agresorit dhe ka qenë shumë vështirë. Po gjithë kanë luftu për paqë me Palestinën e Izraelit edhe për hatrin e burit, si amanet, ka dosh me shku ma fel, me po pse i kanë bon, edhe po thot që ka mund me hec për para për paq, është me fol, duhet me bon dialog, me shku me fol, e jo me pas urrejtje, po. Se shumë vështirë, po duhet me bisedu për paqen. Shpresoj që ky libër është një shembull i mirë për gjithë ata persona tjerë që forcën ose terrorin mos me kthy me një terror të njëjtë, edhe që të kemi një paqe pak më të madhe në botë, që për momentin nuk është kjo. Justement, en ce moment, il y a beaucoup de terreur et il dit que justement c'est bien d'avoir un message pareil.
C'est pour ça aussi que je suis venue au Kosovo. Vous avez vécu beaucoup de traumatismes au Kosovo. Vous avez vécu beaucoup de guerres. Je suis aussi française, pas seulement israélienne. Il y a eu les attentats en France, en Belgique cette année. C'est une période très difficile. Mais c'est aussi une période, je vois, au Kosovo, il y a beaucoup de jeunes. J'ai lu, il y a 65% de la population à moins de 30 ans. Et pour moi, c'est important d'être ici. Je remercie aux organisateurs de m'avoir invité parce que c'est un message aussi aux jeunes. Il faut essayer de trouver des raisons d'espérer. Il faut construire un avenir. E falenderon organizatën që kena bën kollokin simpoziumin rreth temën e terrorizm. Se jashtë kërkush Allah nuk guxon. Se Allah e ndjen dhimbjen edhe është shumë vështirë për ata me fol rreth temën e terrorizmit. E bashkë që është për Izraelit e kina si afër njëjtën histori. E për këtë ka pas dëshirë shumë marrë në Kosovë, bashkë për këtë temin, se jashtë Allah nuk guxojnë, se ka dy shtetësi, Izraeli edhe Franca. E bashkë tash që çka po ndodh në përbot, sidomos në Bruxelles, sidomos në Francë, ka pas dëshirë me shpreh rreth këtë temin. Faleminderit shumë që keni gjetë kohë edhe po e tregoni ka shumë historinë e juaj përmes këtij libri, po edhe shikuesve tanë me da historinë e juaj edhe po shpresoj që ky libër ka me hap debate edhe diskutime të ndryshme që në mënyrë që terrorizmin ta prekim dhe ta shohim shumë ma pak. Faleminderit Alma edhe për ty që përktheve në këtë rast. Unë e kapa vetëm disa prej fjalëve, po besoj që simpoziumi do zgjas deri ditën e premte, kështu që ka edhe shumë ngjarje tjera që do të ndodhin këtu. Në Bibliotekën Nacionale kemi prej orës 9 deri 12 edhe shfaqet filmi në ora 7 në Akademi e Artit. Faleminderit shumë zonja. Faleminderit Alma. Faleminderit. Atëherë shkojmë me parashikimin e motit edhe